Nëruar shikua si këthe me temës par, pasi ka reaguar kretari i Partisë Demokratikë të Kosovës. Sami Lushtaku lidur me deklaratat e kretari dhe të ndosje Kurti. Lushtaku ka shkruar se për të mbrojtur një vlerë, atë vlerë duhet të keshë tënden, ose së paku të dëshmojsh se sa do pak e ndjena të, e kjo i mungon Albin Kurti dhe Levizjes dhe të Të gjitha ata që prej nga pas luftaj deri sot me akuzat e tyre ja vendosën themelet gjdo gjykate që synonte të një losë të uqekën, tani për një herë po na prezentohen si gardianët e luftës dhe luftetarve. Mbrojtja e tyre nuk është asgjët jetër përveç një korë kopalash e demagogisë në veritse. UQK-ja asë nuk ishte dhe asë nuk është ekskluzivitet jasë kujtë në veçanti. UQK-ja është vlerë sublime, simboli përhershëm, historie pashlyshme dhe amanet i të rëndve për liri. Sot ata që nasulmuan dhe tentuan ta relativizonin e minonin UQK-në, si themel i shtetit të Kosovës, Befas po na dalin si mbrojtës, e të tillët janë të njëjtët që sulmuan edhe shtetin e Kosovës, janë të njëjtit po ata që nuk besuan as në liri e as në pavarësi. Mençuria pas kuvendit e trimëria pas betejë nuk kanë asnjë vlerë përveç për demagogët dhe frikacakët. Në të gjithë duhet të ruajmë që kanë nga pretendimet monstruoze të gjykatave dhe njëkohësisht nga këta gardianët që zhurmën e tyre nuk e kanë të sinqert ka shkruar më tutje Samilu